A i vendosi të sende në një valigje dhe të para që kishe shur më njan. Të tjera gjëra me vler nuk ishte. Unis për atje, ku kish vatan. Kishte shumë vite në emigrim. Rinin aty e kishte shpërdoruar. As gjë të bukur s'kish për kujtim. Nga puna i lodhur e i dërmuar. Kur arriti pran shtëpis, me zore gjeti. Kishtë ndryshuar, e daloj nga kulmet e qatis, dikur me babajin e kishtë ndërtuar. Një rënjë liri kishtë mbjell në ikje, tashmë ishë rritur, kishtë hedhur shtatë, lisi i motëshëm që bënte hije, që ndronte në këmbë, tërsisht i thatë. Në fund të oborit, kolibje ishte bosh. Me intuit kuptoj që kishtë ndodhur, miku besnik, që një larosh, kishte ca vite që kishte ngordhur. Natën e parë, as pak nuk fjeti. Me njerëzit e shtëpis ndenjë, u çmau. Ju tregoj atyre, sa i rënd kur beti. Jo të gjithë, disa gjeti gjallë. Kaluan ditë e muaj me radhë. Një punë se gjeti për një co bukë. Parat që kishë mbledhur atje me gjakë, mbaruan shpejt, si patën duk. Tani, sa herë dilte në gjitonja, as një moshatar nuk e përfilte. Përsa ko kishtë ca para, të gjithë, pas vetes, për dit i kishtë. Kuptoj se vatani e kishtë harruar, se kishtë më birin e ti si dikur. I huaj në mërgin, dhe këtu i huaj, drama e ti s'kishtë sosur kurë.